Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë si u gjejmë me provitën e sotme të cilën do ja dedikojmë problemeve më të shpeshta shëndetësore të cilat i trajton në mjekësia familjare edhe përkundër faktit se jemi dhe po përballemi ende me pandeminë COVID-19, por duke dashur të sensibilizojmë me qytetare dhe pacientet të cilët nuk kanë probleme me virusin korona, por ja që kanë smundjet e tyre kronike dhe diçka në kohën e fundit prej kur u paraqit edhe ky problem me pandemin COVID-19, disi sikur i haruam, dhe me thënë, pacientet që kanë probleme ndoshta jo atë serioze, po me gjithat kronike dhe që vazhdimisht duhet të vizitojnë mjekun, sidomos mjekun familjar. Në këtë temp pra në e sonte do të flasim me dy tëftuarit tanë. Kam dhirin të aprezentoj doktor Benjamin Kamberin, mjek familjar, njerit në specializim, nëse nuk gaboj në pulmo. Mjekësin interne. Në mjekësin interne. Dhe doktor Behar Kamberin, gjithashtu mjek familjar, vlezër që të dytë, punoni vazhdimisht, jeni të angazhuar dhe fillimisht ju faleminderit që ndatë kohë dhe po na mundësoni realizimin e këti emisioni. Doktor Benjamin, si që thanë, më shumë sonte ne do flasim bashkërisht për smundjet ose patologjit më të shpeshta të cilat do me thënë janë prezente sidomos tani në këtë stin të vitit, të thënë më saktë, temperaturat janë të rritura, janë të larta dhe ne kemi probleme të ndryshme, qoftë si pasojë ndryshimeve apo jo të temperaturave, po aq më tepër kur dim se kemi të bëjmë edhe me alergji, jemi edhe në sezonin në mund të them lirisht edhe të gripit, ftohjeve të ndryshme, problemeve të tjera të traktit respirator, por normal më detajisht ju sonte këtu për ne dhe për shikuesit e provitës. Do i jepni gjitha këto detaje që mendoni se duhet t'i dini. Patjetër. Pikë së pari, shpreh falënderimet sinqerta për ftesën dhe për mundësinë që na keni dhënë këtu që së bashku me juve të kontribuojmë sot pak, ndoshta në një kohë të limituar, të shprehim disa informata për shikuesit dhe për popullatën e përgjithësi. Duke pas parasysh situatën e të cilën gjendemi tani, gjithsesi situatën me COVID-19, pikëse pare të kisha dashur të shpreh mirënjohje për të gjithë mjekët am, të cilët në Republikën tonë kontribuan dhe ishin shtylla kryesore për menaxhimin e gjithë kësaj situatë. Nuk duhet të haruar se po të njëjtit përpos pacientave të cilët i kanë gjatë tërë kohës, gjithsesi pacientët kronik, ato arritën të menaxhojnë në një mënyrë shumë të mirë të gjithë situatën e cila u krijua në një kohë ndoshta shumë të vështirë për ne, por tani ato po merren edhe me pacientët të tjerë, të cilët vetë stina, gjithsesi vetë sezona e verës, din të sjellë në ordinancat e tona. Një prej simptomatologjive të cilat përpos kolitjes dhe temperaturës të cilat ishin shumë të shpeshta gjatë këtij periudhe, kësaj periudhe, shkaku i pacientëve gjithsesi COVID-it, nuk duhet tash të harojmë se vetëse kanë filluar të lajmërohen edhe problemet me traktin digestiv. Gjithsesi kemi tash të vjellurat e shumta, kemi barfitet e shumëta, kemi enterokolite, gjithsesi helmime, e kështu me radh, temë të cilën neve deshëm pak më shumë të fokusohemi dhe të japim pak më shumë informate. Po, sakt, në këtë. Doktor Bea, si do e kështë vazhduar këtë biset, dheri sa nuk fillojmë me pyetje konkrete? Sigurisht ke idin e juaj apo jo, sa i përket mjekësisë familjare dhe trajtimit të pacientëve të juaj, gjatë kësaj pandemie. Në do të përkra atë që e tha mjeku, falemderimet në thanë të gjithë kolegve, po saqërisht, apo themi fillimisht, mjekve të cilet janë në praksën e përgjithshme, për praksën primare, përshkak se ato, apo ne themi më mirë, jemi linja e parë, që bijem në kontakt me gjdo pacient, gjdo simptom, për gjdo patologi, vendi i parë ku ata kërkojnë ndihmën, jemi në thanë mjekët amë. Po ashtu, nuk duhet haruar edhe mjekët të cilët janë për instancët më të larta, gjithësisht mjekësisë sekondare dhe asaj terciare, të cilët po bëjnë një punë, themi, shumë të mirë, një punë të palodhshme, po sakrifikojnë, më thënë, dhe shëndetin e tyre, dhe pse kjo është punë të cilën ne e bëjmë. Normalisht, ka përjashtime, mirë për në përgjithësi, dhe më thënë, duaj që në mënyrë publike të gjithë kolegve, tu falemderohem,
dhe t'ju them, dhe më thënë, një bravo për punën dhe kurajën e tjere gjatë kësaj pandemia, po gjatë këti, temi kësaj periudet pak të më të vështirë. Ndërsa sa i përket pacientëve, ne gjithmonë kërkojmë nga ta që t'kinë mirë kuptim, të jenë të vetëdijshëm, dhe thënë të dijet se kur duhet të vizitohet mjeku am, apo edhe mjekët pak në institucionet më të larta, dhe normalisht kërkojmë nga ta t'jenë të vëmendshëm, t'jenë të kujdesshëm, dhe t'i zbatojnë rekomandimet të cilët i apin mjekët. Theksove, pavarësisht mundet të cili do prej ushtë përgjigjet, kur duhet vinë tek mjeku? Doktor Benjamin, kur duhet vinë pacientët tek mjeku, se e dini se edhe ju punoni dhe funksiononi me protokole. Po ja që ju i përmendet, fillim të emisionit sa diagnoza, të cilat mund tjene dhe të rezikshme nëse nuk kërkojmë dihmë mjekësore, qofshim ato me problemet traktit respirator, qofshim ato tjerat me problem të ndryshëm, si që është përshemë dhe përmendet vjedhjet të ndryshme, barkqitjet të ndryshme e kështu mera. Sistemin tretës, vetë thënë mësa. Në krahasim me kohën para tre, lecështë 4 muajve ma herët, të neve vetë se filloj të funksionon shumë mirë metoda e para lajmërimit të vizitës së pacientit, gjithësisht konsultës telefonike të pacientet me mjekun am. Duke pas parasysh se flukset din të jenë të shumëta në ordinancat primare, në flasë të shumë të vizituara nga pacientet, bëjmë rekomandim që vizitat e mos të jenë të panevojshme, gjithësisht nëse diçka mund të kryhet në konsult telefonike me pacientin e njëta të realizohet në të njëtën mënyrë, normal, kur gjendja është ma e rëndë, gjithësisht kemi ndoshta dehidrime, kemi temperaturat të larta të cilat nuk mund pacienti vetë vetiju të i trajton, atër është e mira që përsëri me para lajmërim të para prak të vjen të mjeku am, me qëllim që mjeku am të mund të asiguron ati një hyrje më të shpejt, thot pacientët cili nuk do t'i kontaminon pacientët e tjerë të cilat nështë apresin në për koridoret, qoft të ambulantave ose nështë qoft të spitaleve të cilat mund t'i frekuenton pacientë. Po thuaj se 5 muaj jemi me këtë gjendje, ja, dole të menagjoni mirë dhe gjitha tyre që ka nevoj për shërbime mjekësore nga mjeku am, ti marin të njëta? Vështirësit janë në gjithë botën, një vetëm në Maqedoni. Dhe më thënë, mendoj se shteti ka organizuar një protokoll, i cili ndoshta, tani mund të themi, mund të ketë disa vështirësi, mirë po mendoj që mjekët, kolegët tanë, qoftë mjekësisë primare, sekundare apo terciare, po arrin që në mënyrë shumë të mirë të menaxhojnë rastin. Mirë po, këtu gjithmonë për të patur një menaxhim të mirë të këtyre pandemive, të cilët janë të ralla, atëherë duhet që të kemi një zinxhir të mirë, më thënë të udhëheqësisë, të mjekëve, por edhe të popullatës. Është e kotë në qoftë se nuk ekziston bashkëpunimi mes këtyre tre grupeve, atëherë rezultatet nuk do të jenë ashtu sikur që ne i presim. Më thënë, kemi të bëjmë me një temi virus, i cili është paksa i panjohur për medicinën, ende po studiohet, nuk i dim karakteristikat e mirat e ti, andaj edhe stresi dhe frika, sikur tek pacientët, është poshtë edhe tek mjekët, edhe ne jemi njerës normali dhe ne kemi familje, andaj kërkojmë që edhe ne të ruhemi, edhe ata të ruhen, dhe në momentet kër duhet të ofrohet ndihma, më thonë të këshilohen me mjekun am, dhe t'indegjën rekomandimet me qëllim që të kemi sukses, gjithësisht të kemi shërimin e pacientëve, dhe të bëjmë prevenimin që mos të vijë deri tek nevoja për të shëruar nga ky virus. Jo çdo kohë do të thotë COVID, ma merr mendja, po jo, se ishit e patë se ishim duke shpejtuar për të hyrë në studio dhe ende nuk kemi ura vetëm, por megjithatë mund të vazhdojmë bisedën. Patjetër, kemi distancën e duhur, kështu që mund të vazhdojmë pa problem. Doktor, vini, ju e keni, do me thonë, pjesën e juaj për cilën vendosëm të flasim sonte, në këtë kontekst patologjit më të shpeshtat cilat i trajtoni dhe cilat do një t'indani, do me thënë, qofësin si informacionet, qofësin si këshila në adres të shikuesve. Neve bërëm një kompromis me doktorin, gjithësisht ti trajtojmë këta ma shumë sëmundjet sezonale, gjithësisht etiologjit sezonale cilat tash në paraqitën, dhe jo rasis do të ndalemi pagës të traktit digestiv, do shta pak më pak i trajtuar në të kaluar, në këtë që vendosëm që sante dhe pësidoj me atë.
Po para se të filloj të sëmundje, gjithësisht te simptomatologi të cilat din të lajmërohen në ordinancat tora, unë të kisha dashur ta jap një përshkrim të shkurtër anatomik dhe fiziologik të sistemit gastrointestinal, që sa do pak, no, për hir të popullatës, ata të njëjtit, të kenë një pasqyrë më të qartë se për çka ne do të flasim. Gjithsesi, trakti digestiv është një trakt, është një i formuar prej shumë gjypash, duke e cili si pjesë hyrëse e ka gojën, ku goja dhe dhëmbët janë pjesa fillestare, ku ne vefusim ushqimin, e përpunojmë atë, në faleminderim të një enzimi, i cili na lëshohet te goja, gjithsesi amilaza, fillon prej këtu përpunimi disa gjithsesi i sheqernave, të cilat neve i kemi konsumuar. Dhëmbët janë një esencë shumë e rëndësishme e trupit tonë, gjithsesi e shëndetit tonë, nga që bluarja e mirë e ushqimit do të na ndihmon më pas shumë për t'i anashkaluar disa problematika të tjera të cilat din të vinë në lukt si rezultat i mos bluarjes së mirë të ushqimit. Pasi që na bluhet ushqimi, në përmjet fytit ai na kalon në ezofag, një organ i cili është një pjesë bartëse, një gjyp i cili e bartë ushqimin prej në gojë në lukt, në të cilin do të bëhet përpunimi ta quaj mekanik, në falënderim të acidit klorhidrik edhe pepsinës të cilin ndodhet në këtë organ, bluarja e ushqimit ta quaj më mirë, dhe pastaj e njëjta të kalon në zorë. Fillimisht do të fillon në zorën 12 gjishtore, vendi ku është një pjesa fillestare e zorës së hollë, e cila është parafarsisht dikon 20 cm, një vend ku fillojnë, ku lëshohen fillimisht disa lëngje, gjithsesi ato të traktit biliar, bilirubina lëshohet, lëshohen lëngjet nga pankreasi, të cilat do ta bëjnë përpunimin e të gjithë materjeve të cilat neve i kemi futur në organizmin tonë gjithsesi nëpërmjet ushqimit, dhe e njëjta të mund të kalon pastaj në jejunum, në pjesën tjetër të zorës, pjesën e mesme të zorës, e cila është shumë më e gjatë, në të cilën bëhen përthithja e të gjitha atyre vitaminave, mineraleve, dhe gjitha materjeve ushqyese të cilat neve i kemi konsumuar në përmjet ushqimit. Për pos jejunumit, pastaj na vije edhe pjesa e tretë e zorës së hollë, gjithësisht ileumi, pjesa ku vlen të potencohet se ky është vendi ku vitamina B12 përthithet në organizmin tonë. Është shumë një segment i rëndësishëm, nga që vetë vitamina, posaçërisht ajo B12 ka një rol shumë të rëndësishëm në funksionimin dhe në zhvillimin e organizmit tonë. Përpos jejunumit dhe ileumit, kemi pastaj lidhjen ileocekale, ku vetë se fillon të paraqitet zora e trashë. Gjithsesi fillojmë me cekumin dhe fillojmë me kolonin. Kolon quhet zora e trashë, e cila nga vetja ndahet gjithsesi në disa segmente, ku e kemi kolonin ascendent, ose kolonin hypës, zorën trashë hypse, e kemi atë transversus, e cila bën lidhjen e dy pjesëve të kolonit, dhe kolon descendens, e cila pastaj ka pjesën sigmoidale, rektumin, dhe më në fund kemi edhe vrimën anale, ku neve aty i nxjerrim të gjitha materjet e panevojshme të cilat i kemi konsumuar. Vlen të përmendet se në zorën e trash bëhet absorbimi i ujit, gjithsesi resorbimi i ujit, dhe në këtë segment bëhet mirëmbajtja e hidratimit të trupit, gjithsesi. Sa më mirë të na funksionon ajo zorë, aty aq më mirë do të jemi të rehidruar. Gjatë proceseve të shumë të ndezëse infektive, të cilat doktori pak më vonë do t'i spjegon, din të vim deri në humbjen e lëngjeve, të cilat japin si rezultat i mos funksionimit të kësaj zore këtu. Faleminderit për këto shpjegime, edhe tani shkojmë domethën tek problemet më të shpeshta, edhe të cilat domethën me të vërtet kërkojnë trajtim mjekësor, sidomos pak më serioz edhe tek mjeku A. Përmendët? Po, me qenë se sistemi digestiv është një sistem mjaft kompleks, është i tillë i organizuar, ka një strukturë muskulore dhe është i mbështjellur me mukoza, me qenë se është sistem kompleks dhe simptomet dhe sëmundjet e tij janë të shumta, janë komplekse, disa prej tyre din të jenë të lehta, të shërohen shpet, mirë po disa din të jetë afagjate, ndoshta dhe gjatë tërë jetës, din të japin simptoma të rënda, por ka raste kur edhe ka patologji të cilat për një kohë të shkurtër mund që të jenë fatale për jetën e njerëzit apo jetën e pacientit. Meqenëse tani jemi në një kohë të
ku stresi dominon tek të gjithë ne, shpesh në ordinancat tona paraqitet pacientët e cilët kanë simptome gjithsisht një dhimbje në formë të djegjes në gjoks. Dhe gjithmonë kjo asocion me atë se, më thënë, bëhet fjalë për zemrën e cila është duke vuajtur. Megjithatë, nuk është gjithmonë ashtu, sepse ka një patologji të sistemit gastrointestinal ku përmbajtja e lukthit gjithsisht ndodh ndonjëherë që edhe përmbajtja e zorës 12 gishtore dhe e lukthit dinë që të kalojnë ato kufit e vet dhe të gjithë përmbajtjen acidike apo ato thartira të cilët i kanë në vete dinë që për një kohë të shkurtë ti transferojnë në ezofag. Gjithsisht flasim për një sëmundje që njihet në terminologjinë mjekësore si refluksi gastroezofageal. Pra, gjithë përmbajtjen të cilën ne kemi në lukth, nga ato kufit, ato sfinkteret, të cilët janë si derë, automatike, anatomike, lëshojnë dhe kalon përmbajtja në ezofag me çka shkakton një lloj dhimbjeje në formë të djegjes. Kjo dhimbje në medicinë njihet me termin si pirozë. Prandaj, shpesh të këta pacient, ne, puna e parë që bëjmë, eliminojmë, më thënë, dyshimin e zemrës, nësa dyshimi i dytë që është, më thënë, tek piroza. Një problematik pak më e njoftën tek populata, janë ndezjet e lukthit, gjithsisht gastritet, të cilët paraqesin një proces inflamator të mukozës së mbrenqme të lukthit. Tani, shpesh ka ndodhë që, sikur që jemi mirë, për një kohë të shkurt na kap një dhimbje e lukthit dhe ne të lajmërohemi domethënë tek mjeku. Kjo ndodh shkaku se këtu kemi një ngacmim, gjithsesi një inflamim të mukozës së lukthit dhe kjo mukozë është një qeske holl e cila e mbron lukthin si muskul nga acidi apo nga thartira të cilët janë në lukth mbrenda. Prandaj, gastritet ne i ndajmë në dy grupe të mëdha, gastrite akute dhe ato kronike. Simptomatologjinë kanë pothuajse të njëjtë, mirë po dallojnë atë se gastriti akut fillimin e ka të menjëhershëm, dhimbja është pak, themi, më e ashpër, por zgjat një kohë më të shkurtë. Konkretisht, kur përmendni dhimbjen ose problemet me lukthin, si e sqarojnë pacientët atë dhimbje? Se shpesh, domethënë edhe ne nuk e kemi të qartë, domethënë edhe me lukthi, barku apo vetëm ata që kanë të diagnostikuar këtë problem mund ta dinë. Zakonisht, varet nga anatomia. Mirë po, dyshimet e para që pacienti tregon mjekut, tregon që ka një dhimbje në pjesën e sipërme dhe të majt të barkut apo të gjoksit. Më thënë, dhe këtu janë dyshimet e para tona, është regioni epigastrik që një e njofim, mirë po, me një palpim, apo me një preki gjatë ekzaminimit, në qovë se ka një inflamacion, më thënë, të shprehur, ne do të kemi, më thënë, reakcionin nga pacienti me qëka neve nga drejton ka ndezja e lukthit. Normalisht, gjithmonë, është protokoll, më thënë, kur dyshojmë, bëhet një EKG për të eliminuar, më thënë, vuajtjet akute të zemrës. Ndërsa, përveç dhimbjes, të gastritet, ka dhe simptomat të tjera. Më thënë, nauze, apo mundim që qonë në vjelje, mund të jetë vetëm vjelja, ndjenja e fryrje së lukthit, një ndjenje, themi, e peshës në bark, themi goksimet e tepërta të cilët pacienti përshkruan se nuk dihet rahat, friga për të ngrënë ushqim se më njëherë pas ngrënjes do të ketë dhimbje në lukth, apo do të ketë mundime që ta çojë në vjedhje, më thënë asociojnë atë se pacienti mund të ketë gastrit. Ndërsa gastriti kronik ka një zanafil themi pak më të ngadalt, mirë po zgjat më tepër, dhe kur them më tepër, thëmë këtu mund të kemi kozgjatje prej javëve, mund të kemi kozgjatje prej muajve, ose mund të thedhe edhe viteve. Më varësisht nga jo se si do të bëhet trajtimi i pacientit, në thënë koha kur do të diagnostikohet, por edhe stili jetësor. Këtu do të kisha dasht të cek se si shkaktar më të shpesht të gastritit, normalisht gjithmonë pacientët pyesin se pse më ndodhe dhe çka do të bëjmë tash. Dhe na jo është e gjitha i që intereson pacientit, dhe dua të them se si shkaktar më shpesh të gastriteve numërohet stresi apo frika, do të gjitha dhe frika është stres për organizmin, dhe jemi në një kohë tani kur stresi është dominant, dhe për atë cekë se kjo simptomatologi është e shpesht në për ordinansa,
mund të jenë dëmtimet e luksit. Kemi të bëjmë, domethënë, me paraqitjen e këtyre simptomave. Çive, nuk është nga nuk është COVID, lidhur nga COVID-i, po nga stresi që stres, kemi nga. Të gjithë kemi një frikë, të gjithë kemi një anksiozitet, të gjithë kemi normalisht është situata e tillë dhe nga i gjithë ky stres, domethënë ne apo themi pacientët, po edhe ne, se ne jemi potencial pacient, më thënë, kemi vuajtje të luksit, gjithësisht kemi paraqitjen e simptomeve të gastriteve. Mirë, po përveç stresit, këtu numëron edhe faktor tjerë, si ku që janë ushqimi jo i mirë, ushqimet që gatuhen shpejt apo fast food, përdorimi alkoholit, përdorimi i barnave të cilët janë, temi i barnave antiromatik, barnave të cilët janë kundërdhimbjeve, barnat të cilët janë, temi kortikosteroid, të gjitha këta më thënë mund të sjellin deri në gastrite. Por, kemi edhe faktor infektiv. Mund të jenë viruset, mund të jenë bakterjet, mund të jenë parazitet. Për viruset, bakterjet, do vazhdojmë. Po, ati lëshëm linja telefonike, moti nuk i kemi lëshuar nga se edhe ne kemi pasur, domethënë, normal, s'kemi funksionuar si zakonisht. Shofim eventualisht nëse kemi ndonjë shikues që në ndjek dhe ka ndonjë pyetje në adresë të juve për gjitha këto gjëra që kanë bënë, domethënë, me problemet më të shpeshta sezonale tani, e sidomos si trajtoni ato kur kemi pandeminë apo jo me COVID-19. Pra shikues të nderuar, linja telefonike do i shfaqin tani, domethënë, në ekranin ton dhe besoj se ju që na ndiqni dhe që keni nevojë për ndonjë këshill nga mjekët familjar, ja shfrytëzojeni rastin, pse jo. Shkojmë doktor Benjamin. Këtë kontekst, se tani i morëm neve ca tema, deshet edhe të vazhdojnë i po urna. Po, është shumë e rëndësishme, tani jemi në sezonën e verës, në sezonën kur shumë viruse, apo shumë bakterje bën aktive, dhe na sjellin deri në simptomat të sistemit gastrointestinal të sipërm, si kur të cilë mjeku. Dhe këtu dhe të kisha dashur të numroj infekcionet me disa viruse, si kur që është rotavirusi, për të cilin ekziston vakcina, dhe tek ne vakcinohen, dhe më thënë, fëmit, është i njohur se gati se çdo vit, edhe pse ka vaksinë, rotavirusi çdo vit sjell deri në 500,000 vdekje tek fëmijët të moshës nën moshën 5 vjeçare. Është shumë agresiv, dinte shkakton diare, dinte shkakton shembull dehidrime, të cilët mund të jenë fatale për jetën e fëmijëve. Shkaktar tjerë të cilët i numërojmë, më thonë vetëm do t'i numëroj se janë virus, janë termë të cilët është rënd për të mbajtur mend, adenoviruset, kompilobakteriet. Tani është sezona kur jemi tepër mbas akulloreve, në të cilët ekzistojnë bakterie në qëse nuk përgaditen mirë, të cilët dinde shkaktojnë barkqitje dhe të vjellura, ushqimit të cilët janë të pasura me proteina, mishnat, vezët, qumshti, në të gjitha këta duhet të kemi kujdesi si konsumojnë për shkak se tek ato gjenden viruset dhe bakterie, të cilët nëse futen në sistemin gastrointestinal din të bëjnë domethënë diare apo mund të bëjnë edhe vjelli, të cilët mund të shëron për një kohë të shkurt, por mund të çojnë deri në diare apo të prodhojnë toksina, të cilët mund të shkaktojnë dëmtime të veshkëve apo të shkaktojnë diare, të cilët mund të jenë jetëkënaqëse për pacientin. Ajo të cilën dua të theksoj më tepër janë infeksionet me Helicobacter pylori. Kjo është një bakterie, është në shumë në modë, sidomos në këta vendet të cilët janë në zhvillim e sipër, është një Helicobacter pylori, të cilin mendohet se ndoshta më tepër se 70% e kemi, edhe pse nuk kemi simptome. Nuk aktivizohet në traktin gastrointestinal, është ende i panjohur mënyra se si ai përçohet, por është shumë e njohur mënyra se si ai ndikon dhe çfarë problemi sjell në luks. Do na i sqaroni këto apo jo, se cilat janë spaku ato shenjat të cilat na bëjnë me dije se ndoshta jemi me këtë bakterie. Do vazhdojmë pastaj apo ende që të vazhdojmë vetëm të mundemi të vazhdojmë. Ta përfundojmë edhe Helicobacterin për shkak se është shumë e rëndësishme. Simptomat të cilët Helicobacteri i shfaq janë të ndryshme. Mendohet se ka më shumë tipe të Helicobacterit. Bën pjesë një familje në cilën numërohen 35 specie. Përçimi është me kontakt direkt të nga personi në person, dhe për atë personat të cilët janë më të numërt në familje, kanë rezik më të lartë, mjafton një rëtjeti infektuar, dhe me ato elementet të cilët a i shërbehet, në që se nuk pastrohen mirë, atër mundet që dhe të tjere të kontaminohen. Dhe ky Helicobacter, kur hynë në organizëm, atakon mukozën e luksit fillimisht, po atakon edhe mukozën e zorëve, kryesisht atë të duodenumit, me çka rrit prodhimin e aciditetit në luks. Rregullon punën që të shumohet më mirë
dhe sa më tepër që e dëmton mukozën, ai fillon të shkakton dhimbje, fillon të shkakton të vjellura, humbje të apetitit, humbje të peshës, por ka dhe simptome, gjithsesi në varësisht nga tipi i cili helikobakter ka atakuar, mund të kemi dhe simptome të cilë shfaqen në lëkurë, në formë të akneve, pacientët cilë din të shken aritmia për shëgullime në punën e zemrës, pra është shumë me rëndësi të diagnostikohet herët, është shumë me rëndësi të trajtohet, më thënë rëndësisht që mos të kemi problemet apo komplikimet të cilët kjo mund të sjellë, si që janë ulceracionet në lukth, apo edhe karcinomat në lukth, apo në zorën e hollë. Rekut. Edhe tani shkojmë tek gjitha këto që i përmenin në vazhdimësi, do me thënë, rreth problemeve cilat ju mendoni se duhet ti përmenë misonte në provita me atë që ne ende presim linja telefonike, nëse kemi, nëse jo, vazhdojmë kemi çfarë të flasim. Ne shumë qef ne dhe imi presim edhe linja telefonike, që të mundemi direkt, ndërsa të ndihmojmë, gjithësisht të sugjerojmë dikujt në një pacienti potencial, gjithësisht në një metod diagnostikuse, për tja zgjidhër halën cilën e ka. Në dhe unë do të shada ashtë të ndërlidhëm, aty ku undalë mjeku, gjithësisht undalë të dëmtimet, cilat din të vinë në lukt, si rezultat i shumë gjërave të ndryshme, ku njëndër ato ishte prezenca e helikobakterit në lukt, gjithësisht një bakterie cilja din të bënë rritjen, gjithësisht shtimin e aciditetit në lukt, ku nëse të ngelet një kohë të gjatë e pa trajtuar, e njëta do bëjmë të sjellë, gjithësisht të shkakton një ulceracionet të ndryshme, fillimisht erozion, e pas të edhe ulceracionet, të vetë luktit. Qëka është ulceracionet? Qëpar ato janë? Ashtu umërën veshë dhe në vazhdoni jo, po ti... Para kështë një destruksion të kufizuar, gjithësht një pliqe të kufizuar të mukozës së luktit, e cila në vjenë si rezultat i shtimit, gjithësht sekretimit të tepër të acidit klorhidrik në lukt, e cila zakonisht vjenë si rezultat i prishe së ekuilibrit të agresionit dhe të proteksionit. Qa vjen kjo prishe e ekuilibrit? Vetë organizmi e ka një mënyrë mbrojtëse të trupit, gjithësisht. Nëse neve konzumojmë diçka e cila do të nasjel hiperprodukcion të aciditetit, vetë mekanizmi mbrojtëse trupit sjel nderi të tajimi i lëndjeve, gjithësisht mbështjelësit të luktit të cila do të parandalojnë dëmtimin e tilë. Më gjithëte, nëse për një kohë shumë të gjatë, neve nuk arrim gjithësisht nëse për një kohë të gjatë e mbajmë trupin me një aciditet më të lartë, gjithësisht në këtë rast luktin, atëherë do të na vije deri te paraqitja e ulcerës. Cilat raste e sjellin ato? Doktori e përmendi, është stresi, një ndër fenomenet të cilat neve sot askush nuk po mund, shumë rënd mund të anashkalojmë, nga që të gjithë mënyrën e jetesës e kemi shumë me një dinamik të përshpejtuar, një e cila në sjellë të stresit dhe hiperproduksionin aciditetit. Një pjesë tjetër cilën do të shada shumë të japë akcent është konzumimi i tepër të barnave pa konsulta mjekësore. Pse, mjeku shumë mire përmendi, do të barnat të cilat, posa qërisht analgjetikët, ato antireumatikë, barnat të cilat bëjnë, parandalojnë formimin e trombozës, ose të quaj aspirina, si shembol, ose gjanat të tjera, din të sjellin dhe në erozionet, jesit në prishin e lukësit. Shpesher, doktore, dhe ne bim në halsës, e përmendet ilaqin zakonisht nuk përmendmi, po shpesher thonë se është njërë, dhe me thanë përdore, që si preventiv dhe shpesher, din të përdorim, apo jo? E përdorim, por nuk duhet të kesh përdore. Do të kemi kujdes, mos të vijnë deri te keqpërdorimi i barnave, gjithsesi konsumimi i tepërt i tyre, edhe pastaj të sjellin ndonjë prishje të organizmit. Gjithsesi të vijë deri te humbja e proteksionit, gjithsesi humbja e aftësisë së vetë organizmit për të mbrojtur nga e njëjta. Si paraqiten këta gjithsesi, si ku e dimë neve se kemi tash ndoshta ndonjë ulqer? Këto zakonisht japin dimta të mëdha në pjesën epigastrike. Të ulqera e lukët. Epigastrike, doktor, i bje... Po, i bje me njëherë në sternumin, gjithësht në në krahërorin, ku pacientët ndoshta prej panikut nuk din të diferencojnë mirë dhe mendojnë se kanë do një atak kardiak së mundje të zemrës, e cila nuk anashkallohet, me gjithate, është shumë identike të të me këte. Po ndëra të kemi edhe mundime, gjithësht në uzet, ato ku pacientin din të vjelura, din një djegësi mrenda në krahërorin e ti, dhe shumë shpesh kemi edhe një defans të leht kur neve bëjmë palpimin, gjithësht kur shofim të ta bëjmë diagnostifikimin e të njëjtës.
Por pas kësire procedurave, neve si mjek, zakonisht qapim që të bëjmë edhe analiza shtesë, gjithësisht ato janë analizat radiologike, ku me një rengen e bëjmë egzaminimet e të njëjtit, po dhe gastroskopin dhe testimin e helikobakterit të cilët neve e shofim në gjak. Për trajtimin e të njëjtës, vetëm dhe kësha dashë të bëja edhe një diferencim të mirë, për shkak se paras që në fillim thaj se traktin dhe gjestit dhe të ndajmë në dy pjegjës, si traktin e sipëm dhe të poshtëm. Shumë e vërtet. Po kemi të bëjmë me dy ulcerat, të ulcerën e lukthit dhe ulcerën e duodenit, që janë dy gjëra shumë të ndryshme. Po haroni ndo njerë, doktor, se i përmendi disa termine, dhe me thanë mjekësore. Ulcerën e zorës dhe më të bështore, ta që e përbokullit. Po, dhe me thanë, nuk ju kapim aqleta, po jo që të mundohem që t'jemi më konkrete dhe më të qartë. Se jo të qitë kemi kryer mjekësin ose dimi. Ka dalim shumë ves ulcerës e lukthit dhe ulcerës e zorës dhe më të dalimi në manifestimi e tyre është se të zora 12 të lukthi zakonisht dhim të atë lajmërohen në momentet kër neve të konzumim ushqime, gjësisht kër dhe të na bëhet një hiperprodukcion, një produktim më i shumë të acidit klorhidrikit dhe pepsinit. Dërsa, të ulcerja e duodenit, të cilën do të aspegoj pak më vonë, më detajisht, aty të kemi zbutin e dhimtës kër neve konzumim ushqim. Ashtë një simptom, dhe një diferencim shumë mirë. Mira, do të kjo se gjderë kur konsumojmë ushqim dhe nëse kemi dhimbje, do të ne kemi probleme lukt, apo ndodhë që ndonjere dhe varet edhe qfar ushqimi konsumojmë, e që nuk kemi bëjme problemet të tila. Ushqimet të cilat japin, ose ma shumë e stimulon organizmin që të prodhon pepsin dhe acid klorhidrik, atër na inicojnë të mendojmë se kemi të bëjmë me së mundet të luktit, gjërat të cilat neve duhet më tutjet në mënyrat të ndryshme, diagnostifikuese ti bëjmë dhe ti diagnostifikojmë se për çka më sakt në bëhet fjallë. Për pos ulqeras e luktit, do të kësha dash ti përmendi edhe disa së mundet tjera të traktit të si për në digestiv, për arsye se reziku i këtyre, ku që ndërën reziku, pse flasim neve ndështë të këtë shumica e këtyre problematikave, din të nasjelin gjakderdje të shumëta, nëse nuk trajtohen mirë me kohë, erozionet, ulcerat, dhe të sjelin gjakderdje, të cilat pacienti neve na i tregon shembol, ka dhimta në lukë dhe vjen të doktor, me në panik shumë të madhe, unë sot viola gjak. Edhe normal, kur të ndjerim gjak nga goja, mund të mendojmë se kemi ndonjë smundje shumë serioze. Shumë e vërtet. Po duhet të potencojmë se, kur pacienti ka gjakderdje me dhimt, është një prognozë e mirë. Dhe që është nga të regonë se kemi të bëjmë me diqka të cilën duhet sanuar, për nuk dhe... Nuk është ndonjë loj kancerja, po jështë në fjallë. Dërsa gjakderdje e traktit digestiv, pa dhimbje, ato janë të rezikshme. Atyre duhet ju potencojnë më shumë vëmendje, nga që din të mbarojnë me diagnoza shumë të rëndë. Shumë serioze dhe të rëndë. Njëndër problemet e tjera të traktit të si për digestiv, janë edhe varicet e ezofagut. Qka janë varicet e ezofagut? Para hyrjes të të në vendin ku bëhet lidhja e ezofagut me lukthin, aty vjen dire të formimi, gjësish leshimi i enëve të gjakut të ezofagut, gjësish formimi i zgjerimit të venave të cilat e vaskularizojnë atë pjesë, si rezultat i cirozave të shumë të ndoshta të hepari, të personat të cilat konzumojnë alkohol shumë, pacientat të cilat kanë hepatite, ndoshta kanë vuajtur nga hepatit ose vazhdojnë të lëngojnë nga hepatitet, pacientat të cilat kanë penges në qarkullimin portal, aty kemi një rritje të enëve të gjakut, dhe zakonisht të din të shpërthejnë dhe të japin gjakderdje. Gjakderdje të cilat mund të jenë masive, në të cilat mund të shpijen pacientin dhere në shok hemoragjik, e cilat din edhe të vjen të pasoj njësish letalisht ose me vdekje. Përmendët mjaft diagnoza, mjaft probleme shëndetësore, cilat më mërmendja që për dirisa i përmendni dhe i shqaroni apo jo se qëfar janë ato, janë edhe aktuale, apo? Shumë vërtë. Në këtë sezon? Këtë ko, dhe me thënë, nga kjo mund përfundojmë se gjitha këto problemet të cilat ju i përmendet tani shëndetësore, janë edhe probleme aktuale. Dhe tani, qëfar veprojmë këto raste? I lutem na shqaroni, dhe me thënë, se ju rastisht thamë se do të flasim sonte për mjekësin familjare dhe trajtimi pacientëve, edhe për kundër faktit që po përballemi me një pandemi, kur gjithë shka, do me thënë, është dhe funksionon në kushte jo normale, do thosha.
PTBR? Tani, në problematikat apo në këta simptomet e traktit sipërm gastrointestinal, ne kur dyshojmë, më thënë, në problemet e luktit, zakonisht si mjek kam, atë që e rekomandojmë së pari, është një pasqyrë e gjakut, e cila na jep një orientim mjaft të mirë. Zakonisht aty ku dyshojmë se mund të ketë ulceracione apo mund të ketë gjakosje, ne gjithmonë në pasqyrën e gjakut kërkojmë për anemi, gjithsesi për një gjak të dobët, që është një sinjal se diku në organizëm gjakun po e humbi. E dyta është që bëhet testimi për Helicobacter pylori. Tani është një dilemë mjekësore se a duhet edhe pacientët të cilët nuk kanë simptome të testohen për Helicobacter pylori. Zakonisht, testimet të cilët mund të bëhen për Helicobacter pylori janë të thjeshta, shumica e tyre, ku përmes gjakut shifen antitrupat që janë kundër Helicobacterit, me çka mund të definojmë se aty ka pasur ndonjë luftë me këtë bakterie, dhe ndoshta mund të jetë aktuale. Pra, analizat që bëhen përmes gjakut tregojnë për prezencën e antitrupave, njësisht trupave mbrojtës të cilët luftojnë ose kanë luftuar me Helicobacter pylori. Mënyra e dytë është mënyra përmes traktit respirator, ku përmes frymëmarrjes pacientëve u jepet një solucion apo një tretje të pihet, dhe pastaj matet niveli i karbonit, për shkak se kur ai solucion vjen në kontakt me Helicobacterin, niveli i karbonit cili lirohet është pak më i lartë dhe ne aty mund të konkludojmë apo mund të dyshojmë se ka Helicobacter. Mënyra e tretë është përmes fecesit, gjithsesi jashtëqitjes, ku mund të detektojmë praninë e Helicobacterit në jashtëqitje, gjithsesi në zor. Mirë po, metoda që është më e mirë dhe më mendifmes për mjekët është një metodë invazive, gjithsesi metoda invazive në kupton metodë ku ne futemi në sistemin gastrointestinal përmes një tubi dhe një kamere të vogël, që ndryshe njihet si endoskopi apo gastroskopi, shihet lukthi, mund të miren, dhe më thënë, disa copëza të vogla, të cilët do të shërbejnë pastaj për analiza temi pak më të thella, mund të bëhet dhe testi Helicobacterit dhe në këtë mënyrë të konkludojmë se kemi të bëjmë Helicobacter, kemi të bëjmë me ndonjë ulceracion ose krejtësisht diçka tjetër, apo është diçka kancerogjene. Dhe zakonisht janë metoda të cilët nuk janë shumë të lehta, por tani me avancimin e teknologjisë, do të thënë gjithçka po shkon nga ajo më që është më perfekte, të themi, dhe mendoj që në rastet ku indikohet, do të thënë të bëhet, duhet që pacientët të jenë të kuptueshëm dhe ta bëjnë këtë testim që të parandalojmë para se të shërojmë. Dhe në qovë se ne tani shofim ulceracione apo shofim Helicobacter, atëherë shkohet me terapinë që është sipas protokollit, është një triple terapi. Helicobacteri është bakter, do të shërohet me antibiotik. Por dhe normal, me një... pa konsultu me mjekun, jo gjithsesi. Pa tjetër, edhe mjeku pa analiza nuk duhet, më thonë, të shkohet me terapi antibiotikut, dhe përveç antibiotikut ipet edhe një temi një antacit apo barën të cilët e ulin thartirën në lukt. Tani, gjithmonë ndodhë që pas përfundimit të terapisë, përsëri bëhet analiza për Helicobacterin dhe mund që dale pozitiv. Kam dëgjuar se shpeshherë mund të përsëritet ose të... Unë thash që në fillim, është një bakterie e cila ende po hulumtohet, po supozohet që do të shpiket vaksin për këtë bakterie, për shkak se është mjaft e rrezikshme dhe në varësi nga se sa thellë depërton në lukt, mund të japë edhe probleme serioze. Mirë po, kur jemi te testimi, më e preferuara është që pas përdorimit të terapisë të pritet të paktën 3-4 deri në 6 muaj, po pastaj të bëhet ritestimi. Mirë po, ritestimi të mos bëhet përsëri përmes gjakut, por është e mirë të bëhet përmes fecesit, ose të jetë kombinuar analizë me titër përmes gjakut dhe analizë për Helicobacter përmes fecesit. Dhe në këtë rase, në qovë se ne prap kemi pozitiv rezultat, apo kemi titër të lartë të Helicobacterit, edhe në qovë se nuk ka pacienti simptome, alaudohet që të trajtohet përsëri Helicobacteri.
edhe pse në fillim është thënë se helikobakteri trajtohet vetëm një herë dhe asnjëherë më tepër, prapë do të thonë kjo bakterie është ende në studim dhe mendohet që përderisa ai të arrijë dhe të shfaqë simptomet përsëri dhe të bën dëmtimet, është një që me kohë do të thonë të trajtohet dhe të hiqë. A ka të bëjë kjo edhe me moshën eventualisht? Tani sa i përket moshës, mendohet që fitohet në moshat më të vogla. Mirë po, simptomet mund të shfaqen në moshën pak më të rritur. Pa. Nga përvoja personale, pacientin të cilin e kemi trajtuar me helikobakter, ka qenë një pacient 8-vjeçar. Edhe mirë të këta po, janë simptomat e njëta, doktor? Zakonisht janë me dhimbje barku, apetitin e kanë të humbur dhe kanë vjedhje. Mirë po, kemi në thënë në praks... Kokë dhimbje diçka? Jo, në thënë vetëm ka pasur simptome të traktit gastrointestinal. Mirë po, numri më i madh me helikobakter apo me ankesat nga helikobakter janë të personat më thënë të rritur, për shkak se faktorët të cilët ndihmojnë, i cekam më parë, janë ushimi jo i mirë, janë stresi, është duhani, është alkoholi. Gjitha ato se që të cilat i si nuk të gjitha nuk... këta po të cilat më tepër i dhe praktikojnë dhe i atakon temi grupë moshat pak më të vjetrë. Pa, shkaj me doktor Benjamin, në aspekt të diagnozave të cilat në... i prezentove dhe për cilat vendoset son të diskutojmë dhe më dhe qka pas diagnostikimit? Pas diagnostikimit, neve mundohemi të bëjmë tretmanin e duhur. Zakonisht tretmanet plas të sëmundjeve infektive, i trajtojmë me terapi medikamentosë. Me gjithate, nuk kanë të bëjnë traktu digestiv, jo së doherë ka vetëm sëmundje infektive. Nuk kemi të bëjmë edhe me sëmundje tumoroze, të cilat për fatë keq, din të trajtohen edhe me terapi kirurgikale, një terapi pak më invazive, e quaj fatë keq për arsye se asë njërë nga ne ndoshta nuk i pëlqenë ato mënyrët e terapis, mi thatë është fatë mirë për arsye se aplikimi të njëtave jep një jetë gjatësi më të madhët e pacientët. Për post trajtimeve kirurgikale, vlenë të potensohen edhe radio dhe kemoterapit, të cilat janë shumë të sukseshme kohës e fundit të pacientat me sëmundjet të ndryshme tumorose. Se i përket sëmundjeve tumorose, i kemi të shfaqura gjatë tërë traktit digestiv, duke filluar nga goja, gjithësisht nga gjuha, buzë, fyti, fyti, ezofagu, lukthi, por janë më të shprehura, posa që rishë me përqindje në traktin e poshtëm digestiv, gjithësisht në zorën e trafsh. Sa në fakt mjekët am dhe mjekët familjar i diagnostikojnë këto? Me ko? Nga se jo rasish, dhe me thënë, vendosëm të i trajtojmë këto tema duke unis nga fakti se për çdo problem shëndetësor ne i trokisim dhe me thënë të mjeku am. Edhe shumë shka mbaret nga anamneza e pacientit, por më shumë mbaret edhe nga mendimi i mjeku tam se si do e ndjek pacientin, sa ko do mundohet, do hulumton dhe kur do e lëshon pasaj pacientin tek specialistin. Shumë drejtim, po. Shumë me rëndësi kur pacientit do të ndihet i lirë me mjeku na. Në të kaluarën temat të tila të problemeve ndoshta me defekacionin, të prezencës gjakot ose të ngjyrësëm erët të fecesit e cila na aludon se kemi të bëjmë një gjakderë dhe dikon pak më lartë të traktit digestiv, kanë qenë tabu temë ke populata jonë. Një vetashi, vazhdimisht i sugjerojmë pacientëve që ato të jenë sa më direkt dhe sa më të hapur me ne për çdo problematik të cilën ato hasin. Në këtë rast, kur pacienti sa më herët të na i tregon problemin e ti, neve si mjek, am, posaçërisht, më herët do të asilëm direkt e diagnostifikimi, gjithësisht, ajo do të na jep arsye sepse neve të shpijem pacientin të bëjtese të ndryshme. Në të kaluarën, vite më parë, në mjekët primar, bën një lojt të testimit, ishte një kampanjë të quaj shtetërore, ku pacientët testoheshin për karcinomen e zorës trash, bëheshin do FOP testime, të cilat do të me kohë bënin diagnostifikimin e të njëjtave. Ishte një projekt shumë i mirë, të cilën ishin të kyqër të gjithë mjekëtan, por fatkeqësisht i njëjti u nda... Po thoni ishin projekte, ishin projekte, nuk e kemi ma... Nuk e kemi, për fatkeqësisht, nuk është në tani, me gjithate, egzistojnë shumë metodat të tjera të cilat, mendoj, të cilat dizom mjek am, duhet i bën dhe i bën më mërmenjë. Sugjeron pacientit. Njëndër metodat e diagnostifikimit është edhe të sheja rektale, përsa qërisht
të diagnostifikimit të karcinomave të kolonit të rektumit, gjithësisht, kolorektal. Me gjithate, prap them, edhe këtu duhet të kemi atë humbjen e mosbesimin, gjithësisht, turpit të cilit neve ndështë të kemi të mjeku. Jo, të mjeku nuk duhet të ketë turp. Të mjeku nuk duhet të fshifën gjarat. Se të mjeku am, zakonisht, kur them të mjeku am, disi nashkon me një ndonjë grip, ndonjë diare, zakonshme, por mjeku am, dhe me thënë, mund dikon shumë në diagnostikimin e hershëm. Mjeku am është të hapi... A keni ju shumë diagnoza, diagnostikimit të këtive? Për fatë të keq, neve ndoshta nuk e bëjmë diagnostifikimin për shkak se për të arritë në deri të diagnostifikimit duhet bëhen metodat të ndryshme diagnostikuese. Por besoj që gjitha rezultatet përfundojnë tek mjeku am, apo jo, hyjnë tek kartoni mjeku am. Çdo gjë fillon prej te neve. Për fat të keq kemi shumë raste të cilat kemi raste të shtuara të karcinomeve të tilla, posaçërisht në ato moshat e mesme dhe ndoshta më të vjetrat, të cilat ka ndikuar ai fenomeni i turpit. Fatmirësisht, e shoftë të njëjtat nuk vlenë të moshat më rinore, të cilat ndoshtë edhe të vetëm paraqitja e hemoroidit, të cilat të diskutojmë edhe pak në vazhdim shmëri, me njëherë lajmërohen të mjeku. Kërkojnë në këshila, po. Më pëlqenë ajo ndryshimi i mentalitetit, ndoshtë të cilin neveve, se për e hasim tani, përshak se do tjetë në të mirën e pacientit, njësisht do të në sielën dhe të diagnostifikimi më i hershëm i gjithë problematike. Fillon prej të neve, neve drejtojmë atutje, po nëse neve neglizhojmë një situatë të tilë, ajo mund të jetë fatale për pacientin. Gjithësisht është e kotë nëse neve diçka diagnostifikojmë në ndonjë stadium shumë më të fetë. Dr. Behar? Tani, përveç problemeve të cilët kanë karakterin, themi, tumoroz dhe kemi edhe probleme tjera që janë gjithashtu serioze. Pa tjetër po, sidomos tek zorët, përshkak se ka një gjatësi të madhe dhe problematikat cilët mund shfaqe në zorë janë të shumëta. Nga ato që të cilët ne mësë shpeshti i hasim në për ordinancët primare, janë barkqitjet, të cilët tani në sezonën e verës janë pak më të shpeshta, të cilët vinë si pasoj e konsumimit të ushqimit jo mirë të gatuar, jo në kushtet të pasërta, ose të kontaminuar, më mërmenja. Nështë edhe ujë kontaminuar në disa vende që fatkesisht ende nuk kemi ujë të kontroluar të pishëm, por mund të vjen edhe në kontakt direkt, dhe më thënë, me një personit cili mund të kindë një patogen të cili mund të ahudh të personit tjetër dhe ashtu dhe më thënë të bërë në bartje në shkaktarve të cilët mund të rezultojnë pastaj me një ndezje të mukozës së zorve, gjithësisht kemi të bëjmë me enterokolite që një populat njifën si barkqitje, ndezje zorës të cilët rëstojnë me barkqitje. Sa mund të jenë të rezikshme? Më varësisht nga shkaktari, më varësisht nga ashpërsia inflamacionit, por më varësisht edhe nga reakcioni i sistemit imunitar. Din të përfundojnë për dy dit të shërohen, ndoshta edhe me trajtim shtëpijak të shëron, por din të jenë aq diare profuze të ashpra, sa që mundet të qojnë diri në dehidrimet të shkallëve të rënda, ku kemi dëmtim fillimisht të veshkës, por edhe të gjithë sistemit të cilët mund të jenë jetë kërcënues. Prandaj, çdo diare e cila ndodh në 24 orëve mbi 5 herë, duhet domethënë të konsultohet mjeku. Domethënë kemi raste kur kemi pacient me diare të cilët janë me numra të dy fisht, në matë e në rastet cilët duhet të trajtohen në kushte spitalore. Zakonisht, ne duhet kërkojmë cili është shkaktari, më thënë mjekët, dhe jo vetëm të shkohet me terapi blanko, sepse mund të gabojmë. Mund të jetë një prej arsyeve të cilët qojnë në barkqitje përdorimi i antibiotikeve. Përdorimi i panevojshëm i antibiotikeve. Zorët janë ashtu të strukturuara, ku në atom brenda kemi bakterje të mira, një florë normale, të cilët bëjnë përpunimin apo proceset metabolike në zorë. Dhe, kur kemi infekcion me bakterje patogjene, mi po kur do të kemi rezultat se ekziston bakterje patogjene në organizëm dhe ka simptomat të ashpra, atëherë duhet të bëhet antibiogrami dhe të vendoset se me cilin antibiotik duhet të ndikohet. Përshkak se antibiotiku e mbyt bakterien, qoftë bakterie mirë, qoftë bakterie keqë,
Dhe në qovë se mirët antibiotik, pa patur nevoj, ne mundet që këtë flore normale në zorë të shkatrojmë, të bëjmë shëgullimin e zorës, nërsa zora ka një funksion, zora e trash, plasim, ka një funksion mjaftë të rëndësishëm, sepse bën ekuilibrimin e ujit në organizëm, dhe nëse ne e shëgullojmë sistemin të cili kontrolon ekuilibrin e ujit, mund të vimë deri në dehidrime, të cilet mund tjetë e shkallëve të rënda dhe të përfundojmë, më thënë, me temi me invaliditet, apo të përfundojmë me një vdekje. Tani me që jeni gjatë gjithë kohës kontakt me pacientët, i diagnostikoni problemet e tyre, pastaj deri në atë shkallë kur edhe keni drejt apo jo, dhe ju keni apo jo, ngjyrat të caktuara, i trajtoni ata. Para se të fillojmë, dhe me thënë, dalim edhe një qik në atë, se si po funksiononi tani dhe po ju në vështirësohet, dhe me thënë, puna apo jo, për shkak të pandemisë 19, dhe doja cakshida, dhe me thënë, në adres të shikuzet të provitër si mjek familjar, për gjitha këto problemet të cilat thatë se janë aktuale dhe i përmendët sonte, se normal ne përmendëm ca smundje, ca probleme shëndetësore, se si kur të ndaleshim, do shta në një, do të kishim pasur mundësi të flasim edhe në mënyrë më të detajzuar, apo jo për çdo smundje veç e veç, ose çdo problem shëndetësor. Po, shumë e vërtet se tash kjo kohë e pandemisë posaçërisht, po na sjell ndoshta një çik vështirësie në kryerjen e gjitha procedurave të cilat do duhet bërë me protokoll. Cilat janë vështirësitë të cilat po na krijohen, e diçka e cila pak po na prolongohet ndoshta metoda diagnostikuese, megjithatë nuk është e vërtetë ajo se të gjitha bëhen, të gjitha shtyhen. Raste të cilat janë vërtet të rënda, fatmirësisht shteti ynë po menaxhon ti krye e mirë. Keni përvojë me pacientët tillë të cilët për shkak të ju mund t'i ndihmoni i dërgoni në shumë terciale më me ja. Për fat të keq u krijua një tabu një periud më herët se në shtetin tonë nuk po funksionon mjekësia, gjithësisht se krahoj mjekësia terciare ose çdo kush që po mbaron në klinik po mbaron ndryshe. Realiteti është komplet i ndryshëm, thotë nuk jo çdo njeri i cili po përfundon në klinik po mbaron letalisht. Kemi shumë raste të cilat janë trajtuar me shumë precizitet, në raste të cilat kanë mbaruar të shumë me pozitivitet. Fatmirësisht, në këtë kohë të keqe, ku edhe neve si njerëz të cilat jemi, kemi ardhë në kontakte me pacientë të cilat kanë qenë COVID dhe për fat të keq është dashë edhe neve të imobilizohemi, gjithësisht të mbyllemi nga që mos ta bëjmë transmetimin e të njëjtës, gjë e cila rezultoi me rramjen e kapacitetit të plot medicinal në këtë shtet. Megjithatë, rastet të cilat ishin për të trajtuar, unë besoj dhe jam i bindur se deri më sot janë trajtuar në një mënyrë shumë të mirë. Qofshin ato rastet të cilat kërkonin urgjencë për trajtimin kirurgjikal, ose rastet të cilat kërkonin një urgjencë për diagnostifikimin e shumë sëmundjeve të ndryshme. Janë lënë në prolongim rastet të cilat janë të quaj më të lehta, të cilat ndoshta mund të presin një periud, por kemi informata, gjithësisht kemi një paralajmërime, se në gradualisht institucionet shëndetësore po fillojnë të kryejnë punët e tyre dhe jemi në pritje që të rihapen nga dalë të gjitha ambulantat flas të sistemit sekundar të cilat vësian dhe tersiar që të mundemi të vazhdojmë dhe të trajtojmë të gjitha këta problematika të cilat ndoshta i kemi pagës stagnuar gjatë kësaj procedurët që të trajtojmë dhe të diagnostifikojmë me sukses. Doktor Behar, deri kur e keni do me thënë të lejuar të trajtoni një pacient, qoftë me këto diagnozat të thatë, do me thënë i përmendat jo me probleme pak më serioze të luksit, dhe çfarë bëni pastaj? Nëse eventualisht do me thënë, se doktor Benjamini e tha mendimin e vetë, po normal, edhe pse jeni vëllëzër, dhe dohet më thënë si cili ka mendimin e vetë, apo jo në këtë drejtim. Sa po keni vështirësi edhe ti trajtoni, do me thënë, pacientit, por nga nga tjetër, jo gjithë shka mund t'ju ti, keni një limit të caktuar të shërbimeve të cilat mjeku ku am i ofron, por normal, besoj që funksiononi me kolegë të juaj të specialistë të ndryshëm, nëse jo duke vizituar spaku përmes linjave telefonike dhe konsultoni se si ti trajtoni pacientët. Po, ka se shpesh edhe për shkak të mos dashit që të infektohen, do me thënë për të
ardhën deri në ordinancë, ata trajtohen me telefonat, apo jo nëse nuk gabojnë. Sa këtu mund të ketë ndonjë lëshim? Gjithmonë, kontrolët përmes telefonatave nuk mund të quhen kontrola. Mund të jenë konsultë. Më thonë, në momentin kur mjeku shef se është puna diçka më serioze, të paktën ne funksionojmë në atë mënyrë që caktojmë termin ku pacienti, dhe më thonë, i mundësohet të bëhet kontroli fizik. Jemi si mjek am të kufizuar, mirë po bashkëpunimi me kolegët të cilët janë instalat më të larta është mjafti mirë. Normalisht të pacientet të cilët ne dyshojmë apo që cilët janë raste akute, ata dërgohen të pa asë një problem, dhe më thëmë, pranohen në spital dhe bëhen intervenimit. Ndërsa, pacientet të cilët kanë simptomatologi, themi, të butë, apo jo kërcnuese, jo të rezikshme, ata ne i trajtojmë në kushte ambulantore. Ka dhe sëmundet të cilët janë autoimune, janë sëmundet të cilët zgjasin të rjetën, mirë po ne ato i menaxhojmë, normalisht në konsult me gastroenterohepatologët, flasim për sëmundjet e zorëve si që në morbus, krona apo koliti ulcerativ, mirë po në rast kur shohim se kemi keqësim të gjendjes, atëherë më thonë me kontakt me specialistët, pacientat dërgohen në spital, aty ku dishohet apo shifët se është më thonë gjendja urgjente, ato pacient nuk presin, ato shërbehen. Edhe tani, dhe me thonë, që të dytë të arëmbullaksojmë këtë emision sonte, keni nga 2 minuta për shemë dhe qoftë të ndani me shikuesit e provitës diçka që ju, me ndoni se duhet të shpalosni sonte, ose ndonjë këshirë, ose ndonjë vërejtje, ju e dini tani, ndonjë lutje, se jemi duke funksionuar të gjithë në një gjendje të jashtëzakonshme, jo normale, do thoja, po. Ndë kësha dashtë fillimisht pacientët të lus për një mirë kuptim dhe për një disiplin, për arsye se presim që gjendja me ndryshimin e stinë, dhe se pasit të kalim stinën e verës, pagas të nga përketsohet. Pra të i lusim ato të mirëmbahen të gjithë rekomandimeve të cilat shteti dhe organizacionet vetësore botërore i ka plasuar për të gjithë ne, për të mirën tonë. Ndërsa sa i përket të sëmundjeve të cilët tash sot i biseduam. E që janë aktuale, po jo, do thoi andë njerë më parë përshim sezonale, po tani momentalisht e kemi pandemi në COVID. Dhe kështë dash që t'ju baj apel që t'ken kujdes me ushimet, mos të ruhen për shumë gjatë ushime në temperaturat të nëzehta, mundësisht ato të ruhen në frigorifera, që mos të vjen deri te prishja e ushimit, të ken kujdes me çka ushqehen dhe të bëjnë pastrimin e mirë të ushimeve me qëllim që mos të sjellin deri te irritimi, gjithsesi infeksionet e traktit digestiv. Edhe një porosi, besoj që do vinë vargimtarët edhe përkundër thirrjeve dhe apeleve të shteteve nga cilat vinë. Mjekët tam sa janë gatshëm të presin vargimtar? Mjekët tam janë shumë të gatshëm të presin. Eventualisht, nëse u do të neve urojmë që ato të kenë shëndet të mirë, të kalojnë sa më mirë në shtetin, në vendin e tyre. Ti ruhen edhe ata distancat. Se është pakënat, kusimi vizitat, parë më t'i kohë dhe t'vajmë distancë, është duhet t'vajmë distancë. Po, në falemnderim të teknologjisë, unë mendoj se të njëjtën mund t'a bëjmë edhe në përmjet linjave telefonike ose medjave të ndryshme sociale të cilat na plasohen në trek, dhe t'i largohemi sa më shumë të bimeve gjithësisht të vendere të cilat mbledhe njerës me një hapsir, posa qërisht në hapsirat të ngushtën. Nuk do të ketë asë një problem nëse vizitat do t'i bëjnë në hapsirat të hapura, në obore, dhe me distancën do shtë të konsiderueq. Dr. Bear, krejt për fund? Disha dashur shkurt, tani përmendet mërgjimtarët vinë zgjedhjet, me thonë, lusë të gjithë qytetarët që t'jemi të vëmendshëm. Mos të të bohemi aty ku nuk ka nevojë. Me thënë të gjitha dhe obligimet të cilat i kemi, dhe familjes, dhe shtetit, ti kryem, po ti kryem me shumë kujdes. Dhenë, virusi është i paparashikueshëm, virusi egziston. Parëndalimin apo ndihmën që ata mundet të bëjnë, të majnë distancën, të mbajnë maskën, dhe në qovë se kanë simptomatologi dhe nuk duan të testohen, të paktën të jenë të izoluar, të vetë izolohen, në momentin kër ata ndjenë si ka nevoj për konsult me mjekë, fillimisht të konsultohen mjekët për mes telefonatës.
është e mirë të bëhet testimi, nuk është turp të bëhet testimi, nuk është poshtrim të bëhet testimi, është virus, është grip. Mirë po, nuk e dim edhe nese si po funksionon kjo grip, është mirë të diagnostikohen herët, të izolohen dhe aqë sa janë mundësit, më thonë, të trajtohen pacientët e cilët janë me COVID. Andaj, lusë që sa më pak kontakte fizike, të funksionojmë normal, të mos kemi panik, po të kemi shumë kujdes. Pa. Unë një faleminderit sinqerisht që ndatë ko erdhe të sonte mësuat realizimin edhe të këti emisioni, por si që tam duke u munduar të trajtojmë edhe temat cilat dështa ndryshe dikur i trajtonim, tani disi po duhet t'i kombinojmë dhe të marim këshida nga ju, qofë si mjek familjar, qofë për këto smundje, por edhe në si të veprojmë kushte pandemija, po jo gjithë shka dhe me thënë funksionon më ndryshe, besoj se si që tam kompetentët ndështa kështu dhëtë zgjate dhe më stemi tani, po ja dhe themi edhe ca muaj, dhe dhe duhet kemi kujdesa, po jo, besoj se edhe juve do ju kemi mirë nga se jeni në kontakt të përditshëm, mjaftë të shpesht me, pse jo edhe me pacient me COVID. Kështu që, ju uroj që t'jeni edhe ju gjithë mirë, dhe gjithë ne pas taj dërgjë. Faleminderit dhe për ftesën. Faleminderit. Dhe katë shikues të ndëruar edhe për këtë emision, unë shpresoj se sërish do jeni me ne të hënën e ashme, dire a termin veqë.